shikues të nderuar, po fillojmë emisionin si të rëshosh në televizionin DTV. Shala jeni mirë, keni kalu mirë, feste kem pas të deti, mik naqë. Mik, në mujtole. Vjeva, Kalal Abdullah, në ala të festu që atje jena. Jo, e di. Po, me mroma përshëndetje dhe për teleshikues të dhe për ty. E bashkën pas ka mon mollë me të popra, Abdullah, me po pak la me ty, e me koj do hollë, do djetë. Rrit nera, vëfshajrë. Që e dalë, edhe unë kam qefë. Edhe unë kam qefë, kur delështi. Mik, e përmena në me fest. Kjo, si vjetë, ke edhe koha mirë murë, edhe populata gjithëherë. Sa herë jënë konë këto festa që jënë festu, po që kjo 25 vjetori, mu do këtë diçka ma gjallë e ma mirë, nuk mund të thamë krejt mirë, se e zbet pak po. Zbet është kur mundohesh me bo diçka e nuk mund është me jarrit tana. Njëna pa të premtu që i qetë dorë me që aty, ato nuk dulën. Dulë ushtria, dulë policia, dulën knasije madhe, dulën burrat edhe diplomat e hujet të ardhën këtu që nuk kënë bashkë shumë numër. Qka na, populata kemë menu që i na vinë mishtë, ala ma shumë. Po, zahar mu mu doka, nuk e di për e mikë për kom qefë, krejtë që ta mishtë që në kanë një mu, për mu shliru më ardhe i këtu, me konë të mirë me neve, me në dashtë, që ku në kanë dashtë. Po, mos për i prishim do matematika, do vija, mos për na i dhënohën, ka pake. Unë këm pas qefë krejtë me konë, ata e në konë, për kur shumë. Po, edhe ata që s'kanë mujtë ato shtetet më ardhë, i kanë përfasus të, e ishin përfasus të tynë, po unë kam qef ata kryet më ardhë, ata kryesor. Mu bo qefi shumë që u lajmru edhe Klingtoni prej atjejt me atë videobimin pash televizor, edhe e pash edhe në... Se kesh unë në qytet, kesh e i pava, e... S'mu i rri unë kur o pyytje ushtria, policia, kur janë pyytje... Festa, dita shlirimit, ku ka fjalë matë mirë se dita shlirimit. E pashë edhe Klingtonin, na uroj, Toni Bler i vishke këtu, nja dy dite ke i vizitoj edhe këta u thesë tonë politike, krejtë përgjësi, si opozitë, si pozitë, si krejtë, mirë ka shku, nuk o ko keqë. Mranë sy do se në mu, që shëmbinë sy, nështë adhe nuk ja qëlloj, po mëritorët që kanë sakrifiku gjithë shka, e jënë konë në balë fortuna, ata mëritojnë atë më konë në reshtë atë parë, unë nuk e di atë protokollën që shka, po e di që qëta burat që kanë sakrifiku mas shumëti, e se se ka lëshu pushken prej ditë s'par të luftës, se s'pë thëmë të luftës, po edhe ma heret, edhe dej ka përfundu krejt, o konë aty, me push në dorë. Herë me 10, herë me 20, herë me 50, herë me 700, herë me 300. E mranë sy pak ta burrat edhe ish kryministrin, besa ta shpi përmeni me emën, kryministrin Ramush Haradina, ish kryministrin Ramush Haradina, i këshin bacit krejt fund të atje që se ka mëritu uaj burë. Po, është protokolli shtetit, unë nuk pohin ja qëpet. Është një kritike botës, pe i këtuj që kom qefë mësë me gabu shtetë jo. Edhe ata që e bojnë atë protokoll, më konë pak ma, se aje ka pas venin afer i fatja sharët atë. Po u krya e punë. Nuk po du mu marë ma atë punë, ata e din vetë që kanë bo. Anton Qeta, mikë, që po hi, s'kom qare pa folë dishka. Shkondalë në përfshatra me mledhë fjallë të urta. Po, a konë shku ka zona Prizrenit që atje. Eshe një qoban që aty, me do dhij. I afrohet nga të përmi ditë shpina ati tjetrit ku o njësë me shku. I të të bëtkullosin, mërë qoban, të të po honë. Të deshta me të vetë, të të ku ka shpinë filoni. Nalët a e këshyrë, thëtë, që pëtë vynë bre,
Dallojnë a i midalë, thot, me mledhë fjallë turta popullore, thot, në kanë drejtu të qaj filon. Thot, anë i bre mirë bëllë, thot, po, a muna, thot, unë e bre, thot, veç, me folë unë, thot, e ju me mi shkru. Thot, ja, ashtu s'mujtë premtoj, se bëva kisja qëllon, e me bo me të thonë unë e po, ti shkruj, atër binë kundërshtim e fjallët minja. Thot, po, anë i thot, unë e po flasë. Thot, hajtë folë marë burë, thot. Thot, po, thot, nuk ka shpi, thot, që se ka ka një thi, jatë barë dhe jatë zi. Thot, nuk ka më halë, që se ka ka një budalë, edhe nuk ka katon, që se ka ka një ahmak, diku ma shumë, diku ma pak. Thot, e pasha zote, thot, që to t'i shkrova, e ti e bëvë zhdite në mirë, se i mora unë do që mu dashtë. Edhe këtu, mikë jam, na kem qef me aqilu gjithë shkafës. Qa që farë të gëzu këj popull, a ka i kumë pa bremik do intervista të prorve ushtarak e të ushtarve të qekes, e pëtëshin që që ki përjetu ditën e shlirimit. Kur dojke me folë, i shkojshin lëtë. I shkojshin lëtë, e i tha një moderator, a shka o kona, një gazetar, i tha, pëse përkanë? Tha përkaj, tha se gëzimi maj madhë, që nështa nuk kom dit asë mu gëzu, o konë që ajo dit për shlirimit këtu. Po tha e kem pas edhe një ngarkesë. Tha se gjithë herë, ushtarët, në gjitha luftrat, në tërheqje si për bojnë krime, bojnë vrasje, bojnë, tha, e kem pas edhe për detyrë, për gjitha shtabeve, me mujtë me imbrojt populatën, mos në katikin, mos të bojnë vrasje, mos të bojnë, edhe në me kanë bojnë edhe këtu, kanë bojnë brek djelit, e kanë bojnë që atje, kanë kanë zonë, ka e në këthy, kanë bojnë vrasje, si e nikë për këtu. E përdo me thonë, mik, na me mujtë mi marë për një me këto punë. Për një me mi ka i marim, po për një me halë ma shumë. Morë jenë tu ka duhet, me i gra punëve, miqë tonë, me i respektu farë. Nuk do të thotë mu pajtu gjithë, po me i respektu shumë. E jo me i njërruë, me bëhë. Kryeministri i Shqipërisë nuk të ka konë për 12 qëshorë këtu. Ditën e shlirimit Kosovës. Kenja 2-3 ditë për para, me parti politike, mirë ba. E për ditë shlirimit, jo. Heqë së kam intereson kush e ka bon, a kjo, aja, aja, po. Nuk është mirë në opinion, nuk është mirë në popullatë me kjo. Me në reflektu. Se të epi fjallën pak, se po mujtë shë që ashtu veç të imbu, se po kujtoj që jem ka e aqilloj, kush e di shka im ka tha. Ka her pe aqilloj, ka her jo, po nuk do thonë me aqilloj gjithë në ha, po dhe atasëm pe aqillojnë bash gjithë herë. O njona për fiste ma të rëndësishme të këti veni që festuhet 12 qërshuri, ja ka njësë me Son Salime në Prishtinë që u shpalë të një bliri që të tonë diri. Ma herë t'ju ka bo dhe busti i Klinturni që merituri, po edhe të një bliri merituri për atë ku. Aty në ke dhe Ministri Mbrojtës të Anglisë, Ajro Bersoni që e ka posë rullën e vetë. Në shta e ngojmë lojme? E, s'pe di, bra Abdullah, që ako me posë në lojme, po... Po thamë, nuk i lojme për rrënë. Po t'ka dhejko në poshë që keshëm. Po, po. E, na jemë pjesë marës asoj ku, e, po më duku së kur djeme konë ke punë. Në siti poshë që unisë më orë dhe me himë Prishtinë, unisë peqas fe ma ollës teme që të pishë pishë djollit mizës, që në konë të vendosë aty në orë, i ka morë komandon të patë me supe dhe i norë me himë Prishtinë. Dhe thëtë, qaj njësit ka himë në ndërtë porë që ka himë Prishtinë, e kom fjollim për jurë që kësë. E këtu këtë bravdulla i kanë meritet e vjeta. Edhe kjo pjesa pasurë, edhe kjo pjesa e u që kësë e luftës, nuk ka këtu pa merita kërkush, edhe kjo popull që ka nejtë e ka sakrifiku këtu. Po ata që i kanë që përndjek për këtu ujtë 1 milion, edhe ata i kanë pas efekt në vetë,
Do të thotë çdo njëri u mundu me dhonë atë maksimum në kontributit vetë për që të liri që pekëzojnë anasat. Une kësha shfryzurasin pekësojudës tonë me auru të gjithve këtë ditë të liris që e kemi, po në bitë gjitha që kam pëlqej presidenti Zhimisa që kjo feste për bashkë, edhe junja, edhe e Kosovarve. Qysh e kemi në stëtit në ndurën për bashkë, edhe a i tha kjo gjitha feste të shqiptojnë festat për bashkëta. Që kjo unitet në vynë i veç, doherë në ka vynë, po tash mas shumë të në vynë, që me posë unitet me zviti, na këtu mas pari, e më ndoj edhe me shtetet për rrethë këtu, sidomos me Shqipnin që thajati nuk u konë kryeministri, presidenti ke, kryeministri nuk ke, këta ju në nuk diqka këta kryeministri aty në pëndu, këtë nuk për... Kush për bëhet në i malë? E nuk për di kush... Kush për merë, po e në ma shumë? I dhe spoku kërë në shërbuta që aty me konë, dytë aty e korën si në vetë me konë, edhe nëse s'plosim, bidem i po aty është mirë, Abdullah, se... Këtu parë kush maj madhe, kush maj vogël, vendus qytetori, si në Shqipni e si në Kosovë. Qaj që ko vëta mas shumë të këtu nuk ko kushu ma buri mire, ma buri keqë. Qaj që ko vëta mas shumë të qaj është se qytetori e ka ndurë këtë punë. Presidenti Shqipnis me këta, Kosova nuk o vetën. Kosova tha imena, si Kosovë, si Shqipni tha njajtë është. Edhe feste për bashkë. Edhe feste për bashkë ashtë. Ta ngujmë në lëmë, mos ka rjedhë në i sanë. Hajde, bra, do lakë shqyrëm që ka rjedhë, për qështja që se ngujmë. Ta ngujmë në lëmë. Kosova zyrtaresht është pjesë e koalicionit të dëminimit për Ukrajinën. Ministri i mbrojtjes e Jup Macedonci ka deklaruar se Kosova kësisoj është shteti 17 antar i këti koalicioni që ka për qëllim ofrimin e mbështetjes për Ukrajinën për mes ofrimit të trajnimit në fushën e deminimit. Me kësot ko ka nëshkru kjo në Bruxelles. 17 shtete ko kanë tila në 17 Kosova. Aso meritore kjo? Aso është e mirë kjo? Bashkë për më gëzën. Në 17 shtete më shku me nëshkru aty dhe na, edhe në natë kemë folë që tu i kemë dyrë qelë në natë. Në Evropë, veç me s'ta prishim na, se i kem qelë, se gjdo gjatë dijet të ashtu. Shka të ju sile, shka ka bote, s'fa shpionazhe ka lëshuë Rusia në krejtë Evropë, kritojnë ka i din, që shu ka përgaditet NATO-ja, dhe në 300.000 ushtarë ta i kam përgaditu NATO-ja, dhe në 300.000 ta, të gjitha shtetet ta 300.000 në gaqë. Dhe thotë, një fuqi aqe madhe, sëtë Macedonci, Ministri Joni Mbrojtjes, shkonë në nëshkruun aty, në emet shtetit Kosovës e të shtris Kosovës. Dhe dhe të është kënësi e madhe. Kjo nuk është pak, po kësaj duhet me ju gëzu fartë. Ta është se si qysh, qysh do të cilën politikat, qka do të ndodhë, qka bohët, qa zbohët, kemë thonë në një natë. Na duhet me folë për luftën e për, po kishala kur luftë zbohë. Lufta është e keqë, veç ata që se kanë përjetu heqë, veç ata që se kanë, veç ata që se kanë trupu në për të heqë. Se ku të përmenet emë një luftë, është trishtus. Kishala kur nuk ndodhë gjo, po na imi rështu në udhën e drejtë ka duhet me shtetet përëndimore evropiane. Është lajmi mirë, jëmë po gëzona shumë e pjuroj edhe kushtrin tonë, po edhe shtetin e Kosovës, edhe Ministrin e Mbrojtjes, e krejt popullin e Kosovës. Këto jonë se anët mirë atë mla. Forca e sigurisë Kosovës, Abdullah, si pasorë se u që kësë që u konë maheret, e u shtrive ma treja në Evropë, e trajnume dhe pregaditër mirë, prej NATO-s edhe pej miqve të ndërkombëtar, ka morë pjesë edhe maheret në për shumë raste në për Evropë, në për botë, tërmetin Turkijën, Shqipënije, kanë qenë matë pregatit,
Edhe tash po më mirë që po shkoj kanë në Ukrainë atje për deminimin, sa atje veç shumë fushë minume, këta janë pregadit për këtë punë e deminimit, prandaj është pravdullah më mburë me këtë punë në Ushtristun, që ku do që po shkon për kërë suksese dhe në ndër Ushtrit matë mira e matë pregadit, na? Pa më varësisht që jenë Ushtria ma e re, po ajo për kërë suksese ku po shkon. E Ushtrit e vjetra ma heret që kanë qenë dhe matë pregadit, ta s'kanë mujtë ma rritë suksese në tyne, prandaj e ka merituë Ushtria ju në me shku atje, edhe me ndihmu ati publë atje dhe ato zonat minu me pështuat popullot atje mu së me shkejna për mina, kjo shumë rëndësishme. Unë e kësha përgëzu edhe kësha uru Ushtrinë tërnë që gjithë të ditë po arrinë suksese në arenën ndërkombëtare. Të ngojme dhe lajmë. Gjenerali Britanik rëfen për hyrje në Kosovë në vitin 1999. Ndryshimi është i jashtëzakonshëm. A i thotë se Prishtina është bërë një qytet kozmopolit e metropolitan dhe theksoj se gjëja që e bënd të veçantë Kosovën është mikpritja ngrot e popullet. E me këqytu bëtë lidhë në të mikpritja, se ndryshimi është dhe vërtet. Kosova ka bo ndryshim ma. Kosova ko keqë në azë dhe nëmë, nuk ka faj asë generali britanik, asë ata që jënë konë, me misionet ndryshme këtu që Kosova o konë djekë vërëmik. Le rëthina, mo, qytetët e vogële, qytetët e... Janë konë djekë, po edhe Prishtina o konë rënu. Konë shprasë për i njerëzve, s'ka pasë le vizje, s'ka pasë. Po, mu lidhë një diçka ma e mira, që tha mikpritjen e kanë se vërtytin matë mirin e matë fortin. Ky ko ka konë shku, a ardhë këtu me mision tash për 25 vjetore në shlirimit, po e kanë marë, e kanë qunë shpinë, familje. E ku ka da shumë i knaqën, edhe nuk ka mujtë pa e përmendë, për post ndryshimit malë që është bo në këtë Kosovë, thëtë edhe mikpritin e kanë pujare që ajo linë. E këj popull e ka bujarinë, edhe në vërtet është që ashtu. E këta nuk e thonë rasisht tash, po shkall-shkall i rëshku. Pej 99 nëse në 2024 një 25 vjetë, bërëme. 25 vjetë, këta e shku të i matë, që ka pëndodhë, që pëbohë, të këpëbohë. Aj, jo që s'ka pasë kurrinë, kuhanë, kupinës, aj ka pasë sigurume në hotel. Po e shku familjartë, e ka marë doktorëri, që orë njofë me tonë, 99 e ka marë nga qunë familje, ka tonë e që këto, duk i venit. Qërë Abdullah, mikpritja dhe bujarija është në traditën e publë të tunë. U konë dhe do tjetë besoj edhe për shumë preza. Edhe është mirë me rujtë e me kultivu se kjo është në kohë dhe tradita për tuna. Se asë një herë në asë e publë nuk e harrujna kërkujna me gjëve që në u kanë gjithë në ditë matë fështira. Edhe sa du shpi nga kofë, nga për kofë, po kur përshkujna në shpi, Abdullah, pepim kofën e shoqeshujt. Aja kofë ja shpi se dreka e shpi se ko e ko atë efektin e vetë. Nuk osin në kofë e në shpi. Por që ata e ka qua në shpi dhe me ka zu që na kemë këtu bujarije, mikpritje, besa e kemë tradit këtë punë. Po që ka me rënsi, Abdullah, shumë njerës që në konë 99 dhe ka normë mas diso viteve, kanë thonë, nuk kena mujtë me besu që Kosovë ka esë ka shpejt për para. Se na e mojë menë që shukonë natër në undën, po përshuhëm edhe sëtë, i më bënë ndërshime në thojë Abdulla. Na mujna me thonë që nuk kena rrite, kena me të mëropa, po duhet me ditë një gjodhe, me atë ditë për Abdulla Shqyrën Zyte që këto Kosovë është zhvillu me të mëve. Me autostrada, me shpija, me objekte, mdoja, me kreta, dula këtu ka një senet. E vërtet, mik. Pu për tjerë kanë pritë shumë kuhë, nështa edhe me 5-10 vjetë, me mu zhvillu ka shpetë këtu, për 25 vjetë me mri ka shumë se kena menu asë nabë, dula. Na kena pas menu vështë, ta kemë lirin e këtë tira të një... O, i bojnë. I bojnë. Edhe i kemë bo. Edhe i kemë bo. Mirë, po që ka më rëndësi, këtu kanë kontribu kreta,
si popull punëtor që janë, po dhe diaspora jonë, edhe miqë ndërkombëtar, na kanë ndihmuar. Kështu që këtë janë bërë bashkë edhe Kosova, tash pritet më zhvillua edhe më shumë, veç na vyjnë edhe pak me kum pak më të lidhën në me vete, pra Abdullah që e vërtet. Porpora, që kjo mu po më dhajë më shumë të. E vërtet, mik, edhe janë edhe dëgjona tjera të vërteta që nuk ka familje në Kosovë që se ka një standart që s'mundet me i thonë dikuj urna. Këto janë, to nuk pikin për qëllë, edhe nëse kretë pikin, asë nëse si e punëtorë, relëgji vetë, ato nuk bohen për me. Jo, las bohen. Po nuk bohen, po te psa të donë ti nëse si e relëgji edhe nëse si e me taban nuk ki, ato nuk bohen. Po të gjithë këj popull, kretë këj popull, po na imi shambull edhe popullata që jo këthy këtu, me qëfara fati jo këthy. Ata të hi, këta... Në përmina që ashtu vejnë, që s'kena pas atërët, këse deminimit të shtri. Në përmina që ashtu vejnë, më këshin shtetë. Ka mujtë bre kush me i nalë, bre hisë me ardë, të ke po du më shku në bërë temin që aty më ngrej qadër që aty po du më najtë. Në që ta hi që aty po vendur. Se është toke jona, o me, është toke jona bre të ngrej di shka këto. Po na imi konë të kupum, kem pas pun me fashista. Du me pi bre Abdullah Pakuj se belu alhako gjëndzet si tolë përse. Pjesë e ka kapë në gjetit edhe të njëmonë ka pak. Lje që jëtë mirë këta fort e 1200 metra, sa ki thonë? Po, 1200 metra në alësi, që nëzirët atje. Po, që nëzirët. Edhe... Plus atë për bomje tjera që ko me kalciume, me kretë këtu, edhe bele valha, sytë po me qelë kur pepi. Besa edhe vape ma dhe mirë në mi majtë me veti ka pak. Të ngujme dhe ilë. Mërgjimtarët nuk paguajnë asë si vjetë sigurim kufitar, shpenzimet i mbulën qeveria. Qeveria e Kosovës ka ndarë 3 milion euro për mbulimin e policës kufitare për mërgjimtarët. Vendimi është miratuar sot në mbledhje në mbajtur të qeverisë e Kosovës. Vëlloj, mirë kjo se na falëm edhe pak ma herë ta e Kosova nuk ishë ndërtu, pa i pas na qita jashtë thmite, vlaznit e motrat e me kontribu këtu, po... Kanë kontribun përgjësi edhe bota Evropa, kanë dimun këtë vanë sa kanë mujtë. E, jau paska këllon falas kartonin e gjelbërt. Po, ta shkrejt kanë me thonë, bremik, a, i ka zjedhjet ngatë. I ka zjedhjet ngatë e ka pru këtë vendim si shpejt, me i liru mërgjimtartë, mujtë mi marë na i votë. Po, jo, jo, kjo jau ka liru edhe para edhe 10 vjet tjera, peqë janë pushtet nuk ju ka marrë. Abdullah edhe kanë meritu këta qatë polisë sigurim, bile këtë vinë pushim me posë edhe ju ka pas premtu edhe mahet, po edhe merituin këta diaspora jonë, këtë vinë këtu në vend vetin se dividenta e ty në aporet e ty në e ju në hije në këtë shtetin, edhe para lufte, në kanë mojë gjollë edhe gjatë luftës, edhe tash mas lufte, për Abdullah, jënë të kontribu halës, seherë po vinë, për ne epin infuzion, për në gjollë këtu, jam e herë. Po lënë pare shumë. Po lënë pare shumë edhe, nëse jepëm që ta 3 milion type, se në zbotë, se ko që shumë në kanë të prudë dëpores, për një këmë i quë. Ja, ja, ato e kakalzuaj. Valoj, s'kakalzuaj, se s'fe shumë, e me afol diasporës të me alun qatë ka të njëtë për sanë type në gjongë, se e merituin, Abdullah. Falmave që të fjarë, se përdu me të kalzu ku jo shku pare. Tha, imi tha, tërmatos, undejnë dhamë. Dhe tha, para popullat e krejt ta. Kosovë asë njerë së konë më armatosur, tha, edhe ma sigurët. Ja, mikë, pare, më slëpë për ati ku jënë pare. Aje pare të ka i qanë aty ku duhet. Do udhë, bra, do lëhë, dalë të stroda në kanë me të gjyse, do me pakri. Ka punohen, ka dole se i kemë rrugë dhe asfalt, po na i rrugë e kemë pas rrëtërotu në Kosovës, vishë një rrugë e s'kemë bëzhurëm, e s'kemë pas tash edhe ara u e kemë asfaltin. Para mikë, po nuk bohen të në puni, se krejt bjeshke nuk ka e shkynë atje të klina që atje, krejt do ka e shkynë. Sigur me konë betëlen nga të i punu. E mirë o kjo. Po ato shkojnë ma mra, pa pak. Si ka fund ma ndotër, bre Abdullah, që 3 vjetë sen s'kanë bo, bre Abdullah, që ka fundi ma ndotër tash, apo fërshota, që ka e në këtë punë. Valoj, ka di shkatë. Në farav të srode për Gjilan që ka më mitë baje gjimë. Edhe ato e njës vishë në mandatin tjetër. E një dhe keqë që ka e për ditë për mytën e për bojnë deshje, se shumë një ushë shumë ngarkume, në pak unë autostrada ishë më shku shumë shpet, bre Abdullah, që anej. Besa edhe për Mitrovica, edhe për Peja ka një që tash në omjën të punu për mduku, dhe për Podijevë. Po,
për pej është ofanziv, se për shkojnë e ka erë, e kam shimet malëve që shala nuk nalën, me bot është me danë zjedhje tutna, qa ditë që të tregohet rezultati zjedhjeve nalët puna me. Po të vendohet në një skollë pa zjedhje, në është taj krymë. E më s'pi krymë në një 5-6 mujë, po jo valaj është shkepta, në është hapë. Nuk kryet ajo. Vesh 90 km, ha s'pe bujnë ma shumë. A. Allo, e ju bashkët, ha se s'po kipë. 33 ish krejt, bërë me ka jo. 33 km që 25 vjetë në shkojmë, su kur në kote ish Jugoslavis, me 2 traka. Njëknej. Pej Kjeve dhe i Zahas. Ta ngojmë edhe i lajmë që tu. Halla lojma. Edhe një po. Hajde prajmë. Rama prezanton automjetin e parë të blinduar ushtarak të prodhuar në Shqipëri me emrin Shota. Bisha e luftës është gjitha e blinduar dhe vjen si një krijim i një ekipi vajzash. Ku, bihë, anja së lejmi mirë kjo. Vallohim për që. Edhe lepo e pas janë bo vajzat. A njeve se unë tash me qatë lejmë vajzat, po thëmë edhe unë nuk po thëmë qika. E pas kanë bo... A thu prodhimi parë, s'kanë prodhuat ati të zhonë, ma herët, a ma vonë. Ti be ka pa maruën vjerë dhe traktura, po shumë ka dalë shkojshin. E kjo auto blinda e porë, me prodhue shqiptorët, kjo po m'pilqe shumë, Rabdulla dhe Shuta, e po s'kanë gjitë zarë, po shkoj ka të si të kësia, ja. Të i fluturu. Me kratë letë. Po, me kratë letë, Shota e blindume, në me ishe mirë, e pava bërë në fotografi, e qitin, lajme. Fotografi, mik, ishtë taman ushtarake, kështu e fort, po unë e bëgom qefë, se tash aty një është zërë mi bu. Jo të një marasat. Prodhon, ata heke kanë bëllë, që si sene kanë bëllë, im shojnë, edhe mik, ishtini Rusia krejtë botën në levizje, qëtë kush në atë shpinë e vetë, me këshyrë, me mujtë mirujtë shpinë e vetë, mu armatosë, mu bu. Si kishë ranë manë Shqipënisë, mi bu ato hësë, jo jo më hi NATO e hajtë. Jo mërë se nuk i dhjetë, NATO ja i ka punë të vetë, a një ditë thonë, hajtë gjithë kur shpitë vetën. Shka me bu NATO shë. E mu më pëlqejë edhe kë, kërëministri janë, që tha, ke ka Kosova armatim, tha që s'ka pas kur, tha ma shumë. Në s'kem pas kur, as njëherë, po ma shumë se ta na hirë. Pojë vëllohë, Abdullah. Në qashtu parë ma të him, he që e kërën këtë pushën shkohet me mesakitës e tërëfër që jesë tash me gjithë këtë armatim. O, Allah. Plus e pas me bo këtë farab të blindë në shu të tash zbesoj që s'në japin edhe një. Ja, në prodhojmë edhe në vetë që në kalzojnë ata vinë ekspertu. Do në japin edhe, do i marim vete. Ja, që ato qika do me thirë, do me ju thonë hadi këtu. E, kjo është një përparsi e modhe me marue ato automjetë ushtarak që edhe em një pasan gjitë mirë. Që kjo është përparimi i venit, i trujëm tunat që me posë prodhime tunat. Se është të vërtit që shumë shtetet butës e kanë dhunë sovereniteten, ka thonë NATO në mbrunë. Po ta zhvallohi, a i trompë i ka pa thonë që sili ta mbrunë vetën, zhjetë këtë i ke... Po, që të janë rëzitë që për të mbrunë. Nuk e logaritë këtë punë në NATO sepë një porë, për të tha qa që mbrunë. E me mujtë e me botu në atë mas mirë, është Abdullah se si dhjetë këtë rëthonat gjeo strategike që shpëndruhen e qa po botë me postu në atë mirë. E vërtet, me këqërë, une dola në fushë që atje, pashë do grunije, ja kishë njësë mu pjekë fartë. Ja kishë njësë tash me marë atë formën që nuk shkojnë edhe dy javë ditë e hinë kombajat. Me bereqet e shumë, Abdullah. E ku t'hinë kombajat, bërëmik shkoj vera. Tash në nga u ka shty, po shtyrë këto stinë. Pranë vera, ke bugurë ligë më shina me asë, erdhëm tash e ka kapë një farë nëzete Afrikanë, po thonë, nuk po di shkohën kjo punë, herpe Afrike, herpe asaj. E pëlqej, gruni ishë bojë mirë fartë. Se qësh nuk ka pas dimen të letë, isha s'ka me pas bashkështë të bereqet. Edhe ekspertë thanë që i mirë është tash nëse është ty në ka vjeshta, që anëj, te i tim, dimen, na pështën me ftyrë, me gënë zetë, që anëj, ka vjeshta. Na personë të do me mbyllë emisionin, ti bëfsharë që i ardhë, të nuk shënë komët, unë e pa ty nuk mojë këtu, e na shikuzve do me uru vikend të mirë,
E kalofshi si e mas miri. Natën e mirë bofsh. Natën e mirë.